Salutos flasim për menyn e references, një disa vejlat e menys references. Një ndërto është vejlat table of content. Kur kemi folur për formatimin e paragrafeve, e kemi shpjeguar se si mund të krijojmë një përmbajtje duke përdorur vejlen tabs, mirë po mangësia e saj është që numri i faqeve nuk paraqitet në mënyrë automatike, por duhet manualisht të shkruajmë. Dhe kjo na merr shumë kohë. Për ta bërë këtë në mënyrë automatike, shumë është e thjeshtë. Fillimisht ne duhet që të shkruajmë titujt e faqeve. Le të themi për shembull hyrje në ECDL, le të themi for 2016, Excel 2016, PowerPoint 2016 dhe le ta kemi Access 2016. Pra fillimisht ne duhet të shkruajmë titujt, injësive mësimore, pastaj duhet që këta tituj të shëndrojmë në heading, një, dy, apo të bëjmë edhe një formatim tjetër, nuk është më rëndësi. Le të themi kemi heading 1, dhe në që ose dëshërojmë që ta shtojmë një përmbajtje, atëre këtë mund të bëjmë duke shkruar tek table of content dhe klikojmë njërë për këtyre vejlave. Dhe automatikisht do të na paraqitet përmbajtja. Përparësi e kësajna është që të rekon sakt në cilën faqe ndodhet punimi. Për shembull, për momentin ne jemi në faqe numër 1. Për ta farë numrin e faqeve, shkojmë përmes vegjës insert, atë kemi page number. Le të themi bottom në anën e majt. Kjo është domethënë numri i faqe. Domethënë jemi në faqe numër 1. Po shkojmë këto titujt po i vendosim në faqe të ndryshme. Por mi vendos në faqe të ndryshme, atëherë këtë mund ta bëjmë përmes enterit duke kaluar në faqe tjera apo mund të insertojmë një page break duke klikuar në secilën prej tyre dhe në këtë mënyrë ne i kemi krijuar disa faqe. Në qoftë se zvogëlojna, ne mund të shohim që i kemi krijuar 4 faqe. Po kthehemi tek përmbajtja. Tash prapë është numri 1, për ta paraqitur numrin e saktë, ne duhet ta bëjmë update table of content. Update page number only, do të thonë vetëm numrin e faqeve apo edhe titujt nëse kemi ndryshuar diçka. Zakonisht zgjidhim opcionin update entire table. Dhe tash në mënyrë automatike tregon që hyrja në ECDL ndodhet në faqen numër 2. Në qoftë se unë klikoj replace, do të thonë se vendosë të gjitha ojat me fakt vetëm këtë pjesën këtu po insert po e ndryshoj hyrin në ECDL dhe nëse shkojnë në tek menyja shihet që nuk është. Për ta bërë prap duhet të shkojmë tek update dhe automatikisht do të thonë paraqitet ndryshimi të cilën e kemi kërkuar. Kjo është do të thonë mënyra se si krijohet një table of of content. Isi djallë shkrut me të mëdhaja dhe në qëse shkrujnë në alt, tash prapë e bëjnë update. Në qëse them update page number only, nuk do të ndryshoj sepse kërkon vetë ndryshimin e numrave, mirë për në qëse zgjede opcionin e 2, do të bëjnë ndryshimin komplet. Në thonë kjo është mënyra se si ne mund të kryojmë një table of content. Pas taj, këtë pjesën këto lartë, ne mund të përmirështojmë dhe ta shkrujmë në gjumë shqipe dhe temi përmbajtja. Në qoftë se tash shkoj dhe klikoj update table of content, më thon këtu janë ndryshim. Kjo është domethënë mënyra se si ne veprojmë na paraqitet. Ktu mund të klikoj dhe të shkoj tek tek home dhe të zgjidhë një ngjyrë të size dhe kjo është formatimi. Kjo është domethënë mënyra se si krijohet një table of content. Kjo është e tëra sa për këtë kësaj jave, deri në javën tjetër, ju përshëndes dhe dëgjohemi.